Shqipëria zyrtarisht në Euro 2024, rreth 1000 tifozë shqiptarë kishin shkuar në transfer të Moldave vetë për të ndjekur kombëtare dhe për të parë mënyrën se si Shqipëria do të merrte përfundimisht biletën për në Gjermani. Kujqezimt arritën që të marrin barazimin 1-1 mjaftueshëm sa për të zyrtarizuar përfundimisht historinë e Gjermanisë, duke shuar çdo lloj dyshimi edhe të ndonjë skeptiku që pavarësisht rezultateve fantastike mendonte se Shqipëria nuk doja dilte. Këtë e filloi me njerë me gollin e Shqipërisë, pasi penaltia të fituar nga Seferi, Sokol Cikalleshi, gjeti fundin e rjetës. Për gollat të tjilë dhe nga bëjnë me përshtypje në Shqipërinë e Silvinjës, ne kërkojmë golla nga distanca, e Jasi Rasani e kishte momentet në artë në i goditje dënimi, por për fatin e keq, portieri rejti që të priste dhe të ishte mundësin tifozve të çmendeshin edhe njërë në fest. E me një gol të pasuar në minutët e fundit, Shqipëria do të barazon dhe 1-1 kundër Moldavis dhe do të siguron e përfundimisht Europianë. E tek sa ndesha përfundoi, Silvinjo vrapoj me njërë dhe tifozve duke festuar me ta. Këtë gjithë kohë, Silvinjo qëndrone me këmë në tokë dhe nuk i lejoj në asë moment dojtarë që të kalonin e eufori. Për të, sigurimi Europianit nuk ishte arritur asë momenti kër Shqipëria fitoj kundër Çekis. Dojtarët të kërkuan trenerit që të bënin festën në Shqipëri pas asë fitore kundër Çekis, por për Silvinjën ende asë nuk ishte mbyllur dhe vendosi që gjithçka të festonte në Moldavi. Lumturia e trenerit Silvinjo ishte madhe. Ai filloi që të përqafonte dhe të jepte dorën çdo tifozi shqiptar. Kjo tregon shumë për përjetimin dhe pasionin dhe shpirtin e futur nga Silvinjo te kjo kombëtare dhe te kjo punë. Për të, Shqipëria është më shumë se sa një ekip futbolli. Do njëherë pametja në to që flasin më shumë se sa vetë fjalat, dhe pikërisht, ky është rasti konkret. Silvinjo është shqiptarizuar më shumë se të tjerët. Më pas Silvinjo shkoj të tifozët shqiptar dhe për një moment kaloi rekordin e kërcimit të Cristiano Ronaldos. Silvinjo fluturoi mbi të gjithë. Kujtarët nisin që të vendosin simbolet kombëtare në tokë, një simbolik shumë e madhe. Kjo do të thotë se këta futbolist i falen vetëm ngjyrave kujqezi, sepse feja e shqiptarit është padyshim Shqiptaria, më shumë se sa një ekip futbolli, më shumë se sa një lojë, kjo kombëtare është gjithçka për ne. Sa nisin që të kërcenin në këngë dhe ritmin e tifozve, lojtarët e tjerë po kujdeseshin që të merrnin simbolet e tjerë kombëtare dhe t'i vendosin flamujt njëri pas tjetrit. Tani është momenti për të treguar detajet më të bukura dhe interesante nga festa. Tek sa po këndoj kënga për Ademi Esharin, Mirlin Daku shkon të përqafoj Ylber Ramadanin. Një më kotë, sepse Ylber Ramadani bande bluzën e Ademi Esharit. Dojtarët filluan sërish të përqafoheshin dhe të këndonin me tifozët, ndërsa Silvinjo duhej të përqafonte dhe të takonte këto që i dilte përpara. Më pas se Silvinjo shkon që të falenderoj lojtarët. A i takon ata një për një që të gjithë e ka dhe kontributin e tyre edhe lojtarët e stolit dhe për të arsye Silvinjo ka falenderime për gjithë.
Vetëm shikoj një mënyrën se si festonin Trit Berisha. Kjo do të thotë shumë. Të shikoshim 34 vjeçar që festonin një mënyrë të tillë, nëse do të ishe në rrugë, do ta quanin të çmendur. Por jo, Berisha ishte i dheur nga lumturia. Zoti i dha një shans të dytë. Pas europianit të Francës, vjen ky i Gjermanisë. Feston dhe shpeshherë edhe i vetëm, i pashoqëruar nga të tjerë. Por Silvinho zgjedh që të vallëzoj prim moment me Drit Berishën, dhe Berisha ja del më së miri. Tërkohë Silvinho kishte një këshill për të dhënë, dhe për të arsye, thret më vete, Berat i mshitin. Kapiteni shkon më një herë për të takuar trenirin e Silvinho. Pas vlerësimeve dhe përgëzimeve, duke qartë se Silvinho kishte edhe një mesazh për t'i dhënë. Ndoshta një mesazh vlerësimi, ndoshta një mesazh kurajo për t'i treguar vlera që zotron. Për qafimi ishte nga të dyve krahët dashurmirësinë më të madhe, përsa Silvinho mbante mbi shpatullën flamurin shqiptar. Tifozët nisin që të thrasin emrin e Silvinhos, ndërsa trajneri e dedikon diçka lojtarëve. Për të, janë ata e rolin kryesor. Ndërkohë Yasir Hasani i vendos hidheshën në kokë Silvinhos, dhe Silvinho e shijon shumë këtë moment. Lojtarët zgjedhin që ta hedhin Silvinho në ajër si të ishte një trofe, ndërsa trajneri shoqërohet gjithë kohës edhe me brohurimet dhe thirrjet e tifozëve. Edhe kur tifozët rrasin emrin e tij, Silvinho vazhdimisht i falenderon dhe njëkohësisht drejton gishtin me lojtarët, sepse për të janë pikërisht ata rolin kryesor e këtij suksesi, sepse për të janë lojtarët protagonistët e vetëm që ka dërguar Shqipërinë Europianin e Gjermanisë. Madje, ai shumë herë ka thënë sa ka haruar edhe veten e tij. Në momentin e festës së shqiptarëve, nuk më të mungonin edhe sharjet kundrejt Serbisë. Germania, Germania! Sava! Opa! Yeah.